kokun opër të mos e kaluar krizën e energjisë në faturën e dritave që paguajnë qytetarët. Sipas tij ndonse është vendosur fasha 800 kWh me çmim aktual, por shihet mundësia që kjo fashë të mos hyjë në fuqi as në muajin nëntor. GKKO ka nisur gjykimin për një tjetër grup të vrasjeve me pagesë. Pas deklarimeve të dëshmitarve dhe bashkëpunëtorëve të drejtësisë, vëllezërve Jamaku në gjykim kaloi dosja në ngarkim të Gjergj Cukalit. Sipas dëshmisë së Enver Jamakut, Cukali ka premtuar 30.000 euro për t'i vindosur tritol mjetit të biznesmenit John Mena. Policia e shtetit ka sqaruar se ndërprerja e sistemit TIMS në disa pika kufitare mbrëmjes së martës nuk ndodhi për shkak të një sulmi kibernetik, sipas policisë ndërprerja u bë për shkak të disa proceseve të mirëmbajtjes që ishin parashikuar më parë. Sasia e eksplozivit e vendosur në dyqanin e veshjeve në rrugën Sami Frashëri në Tiranë dyshohet se ka si shkak kryesor konkurencën, bëjnë të ditur burime policore. Dyqani ishte marrë me qira nga Elin Sapirolli 4 muaj më parë, ndërkohë që kamerat e sigurisë kanë fiksuar autorin e vendosjes së tritolit. Tre persona kanë rënë në prangat e policisë dhe një tjetër është shpallur në kërkim pasi përmes një call centeri kanë mashtruar shtetas të huaj duke u paraqitur si agent shitjesh dhe duke i bindur të investonin në bursën fiktive Forex. Call center ushtronte aktivitetin në mënyrë të panishme në zonën e Ishparkut. Pedagogët në shumicën e universiteteve publike kanë vjuar protestën në ditën e tretë. Bojkoti i leksioneve ka nisur në orën 10 dhe do të vazhdojë deri në orën 12. Pedagogët kanë deklaruar se nuk do të tërhiqen deri në plotësimin e kërkesave të tyre. Ndërkohë një ditë më parë, kryeministri i vendit Edi Rama deklaroi se nuk do të ketë rritje të pagave.